Ka filluar lëvrimi i pagave sipas premtimit. Ka filluar lëvrimi i pagave dhe kjo na bëri që neve të quajmë veten optimist që të lëm grevën duke u dhënë këto tre paga minimale. Kur neve kërkesa jonë është për 7 pagat e plota, 2 muaj në momentin që ai filloi punë dhe muajt e tjerë janë tashi që ne kemi qenë në punë apo jo? Ne kemi qenë në punë dhe pronari na gjeti në punë dhe neve nuk na dha asnjë kacide. Dhe kur iku përsëri e njëjta gjë. Kjo është që dhe nuk as kujtohet kush, as qeveritar, edhe më takimet që janë marrë, janë premtuar, por nuk është vënë asnjë gjë zbatim deri tash. Edhe për kontratat që presin të lidhen. Për kontratat, ju e konsideroni veten se jeni në punë, do të shërbeni në administracion? Deri në datën 1 kur të lidhim kontratën, siç e kanë premtuar kontratën me ose tënd, apo ose nuk e di me kë. Dhe me ushtrinë më dha kastër. Data 1 nesër. Data 1 nesër. Nesër ne fillojmë punë. Pastaj ne fillojmë. Nëse lidhen kontratat. Ne po. Ne fillojmë punë. Sepse këtu po do të thënë plotësohet një boshllëk i legjislacionit, sepse ne gjatë gjithë kohës që punojmë me uzinën na paguan. Ne tani nuk e dim se si do zgjidhet me dy kontrata. Një kontratë me uzinë me komendantë për punim thellë dhe një kontratë me fjalë me këto që po themi me ushtrinë më dha kastër dhe me ushtrinë. Jam dy kontrata. Sepse ky është aset privat. Sepse ky është aset privat. Po ky si duket me fjalë se gjithë ky boshlleku i pagave tona 27 muaj është kur largohet me fjalë pronari i uzinës. Mbyllet uzina. Mbyllet uzina, s'marrim lekë neve. Ne njëkohësisht i shërbejmë komunitetit. Po ju vazhdoni. Ne vazhdojmë punën. Prandaj është bërë edhe kjo që kërkojmë lekët. Dhe lekët nuk i kërkojmë nga pronari, i kërkojmë nga shteti. Ne unë duke nisur nesër që lidh kontratën me datën 1, unë shteti mua do të më marri dhe do të më blej me gjithë borxhe. Do më marri me gjithë borxhe. Nuk kam punë me pronarin. Kam punë me shtetin. Shteti i marri lekët. Jo pronari. Për pronari kam punuar. Mi kanë dhënë lekët? Shteti për shteti. Kam punuar si kam marr lekët. Kaq. Kaq e thjeshtë. Do lini një afat se çfarë mund të bëhet në vazhdim? Sa është ky afat? Problemi jon konstaton në një logjik të vetme. Në momentin që firma ne na ndal në punën e uzinës, ne ngelim pa lekë. Sepse nga kjo ndërkohë punoni apo jo? Ndërkohë, e pra këtu është gjithsesi se ndërkohë ne punojmë. Dhe gjithë diferencat që kanë ngelur të lekëve tona të pamara janë punë pa paguar, të cilat ne e kemi kryer këtë punë në momentet që uzina ka qenë ndalur. Ne tani, duke kërkuar këto lekë tona, kemi lënë një, duke parë dhe premtimin e tre rrogave minimale, ne kemi lënë një afat 20 ditor. Për të bërë gjithë kontratat, gjithë bisedimet me qeverinë dhe ato. Në të kundërt, ne do kthehemi pranë grevurie. Grevë këtu të pashmangshme deri në realizimin e djersës son që na kanë bajt qeveria dhe shteti. Thank you.